Se mos fundemi te ai proces. Atë do na sjeroj Strasburgu se sa se si janë thyer qelqurinat nga elefanti i shtetit shqiptar. Zoti Hoxha. Do na tregoj Strasburgu, por kaq kërkoi Greqia. Tani, ke pyetë jote për të thënë. Koa është doktori më i mirë, të nevojë. Do i shëroj, do dalin çështit të tjera, tash Beleri është eurodeputet atje. Do të kemi një rezultat në Imar, në mos një grek një tjetër do e menaxhoj Imarën, ndoshta kjo edhe në një farë mënyrë që të sonë dhe sa gjakra, dhe jo më kote dhe kryeministri këtu luajti me këtë gjë, që zgjodhi një minoritarisë si 24 karatë. Si që dhe opozita, në një mënyrë janë barabartë. Jo, kryeministri zgjodhi një 24 karatë grek për atë port, okay? Por koha do shëroj, u them që do dalin çështjet të tjera, më të rëndësishme se kjo, do në... Dhe marrëdhënia më e rëndësishme se kjo, për shembull, ka lidhje me Imarën. Dhe do dalin çështje më të rëndësishme raportesh mes dy vendeve në të ardhmen. Pra do të kalohet. Do të kalohet kjo, do ky gjë do të kalohet sepse edhe koha i shpërfson gjërat. Kam edhe një pyetje. Por ajo që do mbetet do mbetet. Zgjedhjet në Imar janë damkosur si zgjedhje të dhunuara nga një regjim jo demokratik. Ka nisur që vjet me 14 janar, me gjithë odisen e Fredi Belerit dhe mund të dovijoj edhe me gjikurin. Edhe si kur gjikuria të fitoj, që fitore zakonisht i venë ka pak gjërave, por defektet e rënda për mua të qëllimshme nuk kam për të arruar kolaj. Dhe unë them që pambarësisht nga rezultati, duhen investiguar, sepse ne po që jese nuk i vejnë fre. Më shumë se sa duhen investiguar, duhen parandaluar, dhe ma do mandja që këtu është edhe roli opozitës. Pikrisht të duhet dalë, në qofë se nuk investigojmë, dhe spaku nuk e zbaton detyrin që ka, jo vetëm për të hetuar dhe ndëshkuar krimin zgjedhor, por dhe për ta parandaluar atë, dhe s'ka përpresi janarë 2025, për zgjedhjet 2025, mund të ushtron të që tani haptazi prezencën e vetë në Imar, për të garantuar në Imar një mjedis të çlirët zgjedhor, ne pra po nuk qese, nuk i jetojmë dhe nuk i ndëshkojmë të krime zgjedhore, ne nuk do të pengojmë dot makinerin e përbinshme qeveritare për të manipuluar zgjedhjet e ratës këshu në pambarim. Edhe një pyetje të fundit, kujtja drejtoni thirjen, lironi Berishën? Kujtja drejtoni thirjen në radhë parë qytetarëve shqiptarë. Kanë ata gjë në dorë? Ata kanë në dorë të ndëshkojnë ata që arrestojnë në paliq, po me maliq, liderin opozitës. Kanë në dorë të ndëshkojnë ata të cilët për dy vite e gjysë e mbajtën zvarë çështjen e simboleve të Partisë Demokratike për interesa pushtetit. Kanë në dorë shumë qytetarë shqiptarë. Në fakt, ata e kanë në dorë, sepse çdo popull ka qeverinë që voton vetë. Dhe ne me vërtet jemi në një situatë regjimi dhe manipulimi zgjedhor, por në qoftë se revolta do të ishte kultura e revoltës ndaj padrejësive do të ishte e fortë, dallga e mërisë popullore do të ishte e papërballueshme nga çdo lloj regjimi. Unë shoh që arrestin e shtëpisë ja ka dhënë SPAK apo jo? Shoqëria shqiptare dhe SPAK është pjesë e regjimit. Shoqëria shqiptare është në një gjendje arratie rinore dhe apatie pleqërore. Uroj që këtë ndezë flaka dhe të mos jetë flak kashte dhe njerëzit e reagojnë. Pra e kërkojnë radhë parë njerëzve. Po natyrisht e kërkojnë dhe atyre që e kanë në dorë, sepse pa drejtësit një ditë paguan. Dhe arestimi i Sali Berishës është një arestim haptazi i paligjshëm, haptazi në shkelje të kushtetutës. Në çdo hap të ti, nuk po thotë njëri mos hetoni Sali Berishën, hetoni edhe për çështjen partizani dhe për çdo çështje tjetër. Por jo në situatë arresti. Kjo kërkoj. E ka pasur shansin që tu jetonte edhe në gjendje të lirë? Me gjithmonë të e mendoni këtë? Nëse të ti referohemi qëndrimit zyrtar të institucionit më të rëndësishëm, apo jo, SPAK, i që është marrë me hetimin, edhe me këtë vendim. Që mori vendimin që Sali Berisha të mos ikë nga Shqipëria dhe të paraqitet pranë oficerit të policisë gjyqësore pa marrë lejen e parlamentit, dhe Sali Berisha nuk e pranoi këtë shkelje flagrante të kushtetutës. Kush është për të vlerësuar këtë, SPAK-u apo Sali Berisha?
Kjo mbetet për të parë, si shtetë dhe pak më parë koha, ndosha të një tregojë të gjitha. Apo thotë mos bindje civile, a i e bëri aktin e vetë të mos bindje civile dhe po paguan për të. A i e bëri në mbrojtjet të kushtetutës, nuk ju bindë një vendimit të padrejt të SPAK-u dhe të GKK-os. Tirja e Salim Rishit ishte për parlamentin, sepse i turpëruar i këtu është parlamentin, i cili në rastin e precedentit Tahiri dha autorizimin për detyrim paraqitje dhe mos dalje nga Shqipëria për Tahirin, duke interpretuar këto si kompetencë e kuvendit. Dhe kur i erdhi puna ke Salim Berisha, bër interpretimin e kundër. Po kështu dhe SPAK-u me GKK-on që para ca vitesh quheshin Prokuria e Krimit të Rënda dhe Gjykata e Krimeve të Rënda. Se në thelbë e njëta gjë është. Ca njerëz kanë ndryshuar aty, po në thelbë e njëta gjë është. Një muaj mbasi morën autorizimin për Tahirin në parlament, shkuan me vrap në gjykatë, se Tahiri kishte kushtuar në Gjermani me teatrin, dhe i thanë gjykatës, kemi autorizim që të ndalohet dalja nga Shqipëria. Na e miratoi gjykatë dhe gjykata tha, po, paska autorizim nga parlamenti, pra s'ka pengesë që deputeti Tahiri të pengohet. Merë, se donëm pak nga tema në fakt. Pra, ky ishte precedenti. Tashi, me këte precedent, Salim Berisha duhet të respektuar dhe nga armiqtë e vetë për aktin e rezistencës civile që bëri, për t'i thënë të gjithëve, duke mos u paraqitur. Kushtetuta e s'kjo, ti parlament mos pranoj që një pushtet tjetër të ta marri kompetencën, pse ky është Salim Berisha. Se këtë radhe lëshon se është kundërshtari, por nesër do të ta marrin edhe për njëri unë tëtë. Ne duhet ta ruajmë këtë gjë dhe kjo sakrificë që bëri tjetër, dhe i po paguam me arrest shtëpie. E kupto, pra ka ndaluar një precedent dëmshëm. Falinderit shumë. Jo, nuk e ka ndaluar dot, por na bën thirrje për ditë. Jo, ka dhënë shembull personal, po them. Po, ka dhënë shembull personal, prandaj u them lirojeni që të respektohet kushtetuta, të respektohet ndarje e pushteteve dhe pastaj SPAK-u me GKK-on të bëjnë çfarë duan të hetojnë. Ore, nuk tha një, nuk tha njëri pse e ndaluan Salim Berishën të dalin nga Shqipëria, ndonë se ishte debilik ta bësh një gjë të tillë se në ka njëri që si ikën nga Shqipëria Salim Berisha, do është buta ikë në vetë vete, ta më doshë. Po ajde bë, ti është që kërkua, shkoni në parlament, me një leje parlamentin, se për t'ju a dhën kishin. Dhe guptova. Ka që gjë është për, pra, njësoj si në rrasin Beleri, po lërën e morë të shkët betohet. Jo, po që për këto, asë më bëje nuk hymë, thotë kërë ministri, po që për Beleri. Pra e kuptonë se sa i vendosur është regjimi në interesin e vetë, në diktatin e vetë, dhe deri në debiliku në vetë. Zoti Hoxha, faleminderit shumë. Ishte kënaqësi që të pata. Mirë, vetëm pak minuta publicitet, do të rikthehemi, sigurisht që do të ndjekim nga afër gjithë procesin e numërimit të votave në Bashkinë e Imarës.